Korça e ka pritur ndryshe lindjen e Krishtit. Në vigjilje të Krishtlindjes është inauguruar kulla panoramike dhe pista e patinazhit. Korçarët kanë shijuar pamjet të qytetit nga një lartësi prej 33 metrash. Pista e akullt është atraksioni unik që Korça ofron që këto festa të përjetojnë ndryshe nga qytetet e tjera. Sot, sheshi para teatrit vini transformuar me një pamje të re. Kemi pistën e patinazhit, ku shumë nga fëmijët dhe trinjtë e qytetit argëtohen duke skijuar. Në këtë pistë patinazhi kemi kullën panoramike, e cila do të ofrojë një mundësi për të gjithë qytetarët e Korçës, po dhe vizitorët e shumë që vinë në qytet, për të shijuar pamjen e qytetit në të 360 gradët e tij. Fytyra e re që Korça ka marrë këtë fundvit, tashmë është e prekshme edhe nga qytetarët. Kërkon në iniciativë, kërkon në guzim, kërkon në vizion në fund-fundi që darish me bratilat. Qytetet sa më të bukra bëhen aq më mikpritse, janë aq më miqësore. Me bukur fare, me bukur me mirë. Një mrekulli, një gjë, kulla shumë e bukur, po i pa lart dhe pasën. Ishte një gjë mrekulli e bukur. Pista ishte më e madhe. Më e madhe. Një opinion për kullën? Kulla shumë e mirë, si kullë vrojtimi, shikon gjithë Korçën plot drita me rastin e Krishtlindjeve, gjë shumë e bukur. Kulla dhe pista e patinazhit i kanë dhënë një pozitë favorizuese Korçës, si qytet që nuk duhet të mbetet pa u vizituar. Këtë periudhë festive, pista e patinazhit është papagesë.